Ilir Meta dhe Sali Berisha janë personat me më shumë dosje të hapura në drejtsinë shqiptare. Historikisht, ata janë cilësuar si politikanët që kanë rrjepur popullin në 30 vite, mirëpo sot sërish bredhin të lirë e madje bëjnë fushat për të qenë ende prezent në politikë, kjo për faktin se SPAK ende nuk po gjen forcë që t'i akuzojë zyrtarisht. Sipas informacioneve të siguruara nga prokuroria e posaçme, Meta dhe Berisha kanë 10 dosje të hapura, ku 6 i ka ish presidenti bashkë me gruan e tij dhe 4 kreu i foltores. Duke nisur me këtë të fundit, dosja më e freskët është ajo e vrasjeve në Tropoj. SPAK po jeton një paditë të tërë nga familja Hak, e cila akuzon Berishën për vrasjen e djemve të saj. Pak ditë më parë u mor në pyetje Aishe Haklaj, e cila dha 12 orë dëshmi kundër Berishës dhe 14 emrave të tjerë. Dosje tjetër flagrante është ajo e kompleksit Partizani. Berisha privatizoi tokat e ish kompleksit dhe ja dha dhëndrit të tij, i cili ka ndërtuar pallate. Sipas padisë që është bër, procesi i shpronësimit është në shkelje flagrante. SPA ka marrë në pyetje ish ministrat e mbrojtjes dhe disa funksionar, por nuk ka shkuar dot tek Berisha dhe dhëndri i tij. Dosje tjetër është ajo e gërdit. Fatmir Mediu u dërgua në gjyq, por SPAK po jeton për shpërdorim detyre dhe përfshirje në trafiqe fishekësh. Këtu më i rrezikuar është djali i Berishës, pasi SPAK ka kërkuar një dëshmi të Efriam Diverolit, i cili ka akuzuar Shkëlzenin si bashkëpunëtor në këtë skandal. Dosja e katërt është ajo e Qez. SPAK po jeton si privatizimin e OSSH nga Qez, ashtu edhe paktin Qez-Dia. Tek njëra është i akuzuar Berisha, ndërsa tek tjetra Berisha dhe Meta. Pra janë 45 dosje të hapura për Berishën, por prokurorët nuk po i afrohen dot. Madje as ta marrin në pyetje. Dosjet e Metës. Sa i takon Metës, rekordet e tij janë më të rënda. Dosja e cila trem më shumë ish presidentin është padyshim ajo e aferës Qez-Dia, dhe e tij ka pasur një padi nga juristi Romeo Kara dhe SPAK pakom më parë. E mori dhe në pyetje, por vetëm kaq, ende nuk ka akuzë zyrtare. Një dosje tjetër që po hetohet është ajo e lobimeve në SBA. Dyshimet janë se kur Meta ishte kryetari i LSI, ka shpenzuar afro 500 mijë dollar për lobime në SBA, para që nuk janë deklaruar askund. Madje kjo shumë ka shumë mistere se nga e ka prejardhjen. Bashtu SPAK po jeton Ilir Metën dhe Monika Kryemadhin për ndërhyrjet e shumta estetike. Faturat e publikuara tregojnë se ata kanë shpenzuar afro 300 mijë euro për dobësim dhe ndërhyrje të tjera, por që nuk janë deklaruar në ILTKP shumat në fjalë. Ndaj tyre ka edhe dy padi, një për fshehje pasurie dhe një për korrupsion e shpërdorim detyre, padi të bëra nga ish deputeti Alit Valteri dhe gazetari Adriatik Doçi. Ndërkohë pak ditë më parë ishte po Alit Valteri që bëri një padi për dokumentet që po qarkullojnë kohët e fundit se Monika Kryemadhi ka marrë para nga rusët. Janë shumë dokumente dhe shumë fatura bankare që ngren mjaft pikë pyetje. Pra dosjet dhe provat janë aty. Çështja është nëse SPAK do i gjej forcën të godas pa u ndikuar politikisht, jo vetëm Metën e Berishën, por edhe Ramën e ministrat e këtij të fundit, që kur Dumani mori kreun e SPAK, topi kaloi në fushën e tij dhe pesha sa vjen e rritet. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.